duhet të dim që legjislacioni për sigurinë ushqimore është legjislacion voluminos. Dhe, me të drejtë, Bashkimi Evropian konstaton që akoma nuk është plotësuar i gjithë kuadri ligjor i sigurisë ushqimore dhe kryesisht kuadri ligjor që bazohet, ashtu siç bazohet Bashkimi Evropian, mbi ligjin mbi ushqimin. Pra, vërtet ne kemi një ligj të ushqimit, por ne nuk kemi plotësuar të gjithë elementet e akteve në ligjore apo elementet shtojës që plotësojnë funksionimin e këtij ligji. Dhe aty theksohet që bëhet një analizë dhe një skrinin i qartë të gjithë sistemi të sigurisë ushqimore në vendin tonë. Është një sistem, konstatohet se është një sistem që akoma nuk është i konsoliduar, për faktin sepse aty përshkruhet veprimtaria dhe mangësitë dhe arritjet e autoritetit kombëtar të ushqimit, e cila është agjencia kryesore përgjegjëse për sigurinë ushqimore në vendin tonë. Dhe po të shikosh në detaje, raporti analizon qartë veprimtarinë e këtij institucioni, përshkruan se është bërë progres në punën e këtij institucioni në vite, duke qenë se ka qenë një institucion i brisht i krijuar 10 vitet e fundit, por aty përshkruhet dhe thuhet në mënyrë të qartë që autoritetit duhet heq dorë dhe duhet i largohet inspektimeve dhe ngarkesës së shumë burokratike dhe duhet të organizoj punën e vetë kryesisht jo mbi ato planet vjetore formale, por kryesisht mbi kontrollet zyrtore të bazuar mbi bazën e rrezikut. Ky është rekomandimi i qartë që jep Bashkimi Evropian. Kështu që nga ato planet duhet në ato planet vjetore që parashikojnë mbi bazën e llojit ushqimeve dhe të llojit të mostrave që mund të merreshin në operatorët e biznesit ushqimor, në treg dhe në gjithë zinxhirin ushqimor, tani Bashkimi Evropian rekomandon analizimin dhe kontrollin zyrtar mbi bazën e rrezikut. Po kjo nuk është një element që arrihet kollaj, për faktin sepse të ushtrosh kontrolli zyrtar mbi bazën e vlerësimit të rrezikut, ti duket që sistemi yt i sigurisë ushqimore dhe të gjithë mekanizmat e kontrollit të ushqimeve të funksionojnë aq mirë që të japi rezultatet e vetë, gjithë projektet, gjithë programet e monitorimit, duket që të japin të dhënë dhe të ushqejnë me të dhëna mi rezultate dhe të dhëna shkencore autoritetin kombëtar të ushqimit në mënyrë që ai të krijojë një plan të bazuar mbi rrezikun real që ekziston në shumë fushat sigurisë ushqimore në vendin tonë.